Maestro shprehet, s'kam par gruan time në ëndër dhe model Luizi. Një batut ditën e djeshme nga Luizi dhe maestro ka bërë që të gjithë të qeshin aty në dhomën e grimit për faktin e vetëm, se dasma e Luizi dhe Kjarës ishte një gjarja më e bukur në Big Brother, këtë gjë e kanë konfirmuar gjithë, por jo vetëm kaq, maestro shprehur se ai nuk ka par gruan e ti në ëndër aq sa ka par edhe Luizin me Kjarën.